Vetëm Allahun subhanahu wa taala falenderojmë dhe vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë. Salavatet, selamet qofshin mbi vullën e pejgamberis Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në atë ditë ku thot Allahu subhanahu wa taala yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Atë ditë nuk të ban dobi asgjë nga kjo botë, pozit, pasuri, familje, vetëm ai që shkon tek Allahu me një zemër të pastër. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Të nderuar vëllezër, shumë nga njerëzit i japin shumë rëndësi pamjes së jashtme, se si duken, të duken mirë. Ka prej atyre që bëjnë edhe ndërhyrje kirurgjikale apo operacione estetike dhe këtu të nderuar vëllezër nuk ka gjatë të keqe nëse i përmbush kushtet. Dhe nuk ka vendi të flasim për kushtet dhe kështu me radhë. Mirë po, diçka që është më me rëndësi të nderuar vëllezër është të ndryshohet ana e mbrëmshme. Pra, shumë nga njerëzit i preokupon se si duken para njerëzve, ndërsa të pakt janë ato që u preokupon se si duken para Allahut subhanahu wa taala. Ajo që kërkohet të nderuar vëllezër është ndryshimi i veseve apo moralit dhe gjërave negative që burojnë nga mbrëmësia e njeriut. Të nderuar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala arsyen që e zbriti Kur'anin është që të ndryshojnë njerëzit. Dhe shumë nga ne ndëgjojmë kur e përshkruan një person që ndoshta nuk i ka disa sjellje apo vese apo diçka i ka jo të mira, e përshkruajnë filani i ka disa vese të këqija, pra i ka disa gjëra jo të mira. Mu për këtë nderuar vëllezër ka zbrit Kur'ani që të ndryshojnë njerëzit këto vese apo këto morale apo këto sjellje të liga. Dhe Kur'ani të nderuar vëllezër, arsyeja pse nuk zbriti për një herë, mirë po morri 23 vite, është arsyeja që njerëzive t'i mundsojnë që të përmirësojnë dhe t'i rregullojnë veset që ishin në atë kohë. Për ata të cilët nuk besuan, çka thanë të nderuar vëllezër, thanë: "Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahidatan, kadhalika linuthabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila." Ata thanë, s'di pse nuk ka zbrit Kur'ani mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për një herë. Mirë po çka tha Allahu? E kemi zbrit me një interval kohor 23 vite, linuthabbita bihi fuadak, që ta ndërtosh personalitetin tënd, linuthabbit bihi fuadak, që ta forcojmë zemrën tënde, dhe e treta të nderuar vëllezër, zhvillimi i jetës shpirtërore. Wa Qur'anan farraqnahu litaqra'ahu ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Thot ne këtë Kur'an e zbritme që ti ta lexosh tek njerëzit pjesë në intervale të ndryshme varësisht sipas nevojës, wa nazzalnahu tanzila. Ne këtë Kur'an e zbritme pra pjesë dhe nuk e zbritme me një herë. Arsyeja të nderuar vëllezër është që njeriu pra të ketë mundësi ta ndërtoj veten, ta ndërtoj karakterin ashtu edhe konform siç kërkon Kur'ani. Siç thash, shumë njerëz i japin rëndësi smundjeve fizike dhe kjo kërkohet që njerëz të kërkojnë pra ilaç apo mjekim për smundje fizike. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonë: "Tadawu ya ibadallah." Kërkoni mjekim o robët e Allahut, sepse Allahu nuk ka zbrit një smundje vetëm se me të ka zbrit ilaçi. Mirë po e keqja është se njerëz të kërkojnë vetëm ilaç apo mjekim për smundjen fizike, për pamjen e jashtme dhe mos të kërkojnë mjekim për smundjet e brendshme. Dhe nëse e marrim Kur'anin të nderuar vëllezër, e shohim se Kur'ani i jep shumë rëndësi mjekimit të smundjeve të brendshme. Siç është kopracia, siç është mendjemadhësia, siç është xhelozia, siç është egoizmi, siç është dhe Kur'ani çdo sëmundje të nderuar vëllezër e trajton.
Dhe ne nuk kemi kohë të trajtojmë në një hutbe të gjithë gjëra që i trajton Kurani, dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që nga ky mimber të jemi shkak që dhe të na mundsoj që të trajtojmë këto smundje radhazi. Mirë po ne do të ndalemi vetëm tek një smundje, ajo është smundja e kopratësisë. Allahu subhanahu wa taala, të nderuar vëllezër, çka thot? Thot: "Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin", apo "Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون". Thot të pyesin, am hasibtum, a llogariteni se do të hyni në xhennet, pa ju godit juve disa sprova, qoftë me varfëri, qoftë sprova në familje, në pasuri dhe kështu me radhë, siç i goditi ata të cilët ishin para jush, derisa pejgamberi dhe ata të cilët besuan me te do të thojnë meta nasrullah. Ku është ndihma e Allahit? Allahu thuaj ela inna nasrallahi qarib, thuaj me të vërtetë ndihma e Allahut është afër. Pastaj vijon me një herë ajeti thot yesalunaka madha yunfiqun. Të pyesin ty çfarë të japim lëmosh. Të pyesin ty çfarë të japim lëmosh. Atëherë thuj kul ma anfaqtum min khairin, nuk jepni diçka lëmosh, sadaka dhe kështu me radhë. Mirë po vetëm se do të jepni lil walidejni për prindit e ju, lil yatama për jetamët, lil masakin për të varfrit, wa ibn sabil për udhëtarët, wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Dhe nuk bani diçka të mirë vetëm se Allahu subhanahu wa taala e din atë. Pastaj vazhdon ajeti të nderuar vëllezër dhe thot: asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ju thotë doni diçka, mirë po ajo është më keq për ju, dhe ka mundësi ta urreni diçka dhe ajo është më mirë për ju, Allahu e din dhe ju nuk e dini. Të nderuar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala me këtë ajet na tregon don që yesalunaka madha yunfiqun, të pyesin se çfarë të jap njeriu lëmosh. Njeriu, të nderuar vëllezër, në mbretësinë e tij është i prirë për me dashur pasurinë, me dashur me posedu, me drejt apo pa drejt. Mu për këtë Allahu subhanahu wa taala e bëri obligim zakatin, e bëri obligim sadakan dhe kështu me radhë. Për çfarë arsye? Për arsye që ta çrrenjos nga mbretësia e njeriu dashurinë për posedim të pa kufi. Dhe njeriu e don këtë gjë edhe e shohim në jetën tonë praktike. Ka qef me posedu sa ma shumë. Nëse i thu dikuj, hajde fale namazin, thot nuk kam kohë. Nuk kam kohë, pra. 10 minuta ndali që të falsh namazin, t'i bish Allahut në sejdë, thot nuk kam kohë. Nëse i thu dikuj, 7 ditë ka java. Matematike thjesht të nderuar vëllezër. Thjesht do të mundohemi ta zhbërthejmë çështje logjike. Mos vi me filozofi shumë të mëdha, mirë po do ta marrim nga jeta jonë praktike që ta kuptojmë. 7 ditë ka java. 24 orë ka dita, nëse e bëm 24 orë herë 60 minuta, i bie diku 1440 minuta i ka dita. Për 1440 minuta herën 7 ditë ka java, del diku 10.080 minuta. Prej 10.080 minutave, i thu dikuj, ndaj një 40 minuta, 50 minuta në ditën e xumah, një herë në javë, 40 minuta, mbyllet dyqanin. Pra një to 40 minuta, Allahu subhanahu wa taala e ka ndalu shit bleri, një to 40 minuta. Prej 10.080 minutave, ndahi 40 minuta mos puna, ka frikë. Bami mbyll dyqanin 40 minuta të nderuar vëllezër, mendon se do të falimentoj, do të kapituloj, as nuk do të falimentoj, as nuk do të kapituloj të nderuar vëllezër. Thjesht, shejtani të nderuar vëllezër, çka thot Allahu? Esh-shejtanu ya'idukumul faqr. Shejtani me vezveset e tia, me cytet e tia të mbrëmshme, ju premton varfëri. Pra shejtani vjen, dy të thotë dikush, mbyll dyqanin kohë xumas, ose daj 5 minuta fal, ose ban diçka, largoj nga harami, mos kështu, vjen shejtani thotë një to, mas se kemë dështu. Esh-shejtani ya'idukumul faqr, ju premton fukaro. Tash tu ndahen dy njerëz.
Nëse njeriu i hap derë që të cytjet e shejtanit bajnë vend në brendësinë e tij, ky njeri do të ndikohet dhe do të bijë prej shejtanit dhe do të vazhdojnë rrugën e majt. As nuk do ta mbyll dyqanin në kohën e xumas, as nuk do t'i bjen Allahut të sejdë 5 minuta me pretekstin se nuk ka kohë. I ndëgjon disa njerëz, isha fal, po s'kam kohë. Nuk ka çështje. Nëse nuk dalin 24 orë, ti je i bindur se ato gjysmë ore që i kemi ndarë për namaz nuk ka me dal. Nuk ka të baj tu kohë apo jo kohë, të nderuar vëllezër. Thjesht brendësinë e tij, cytjet e shejtanit që i premtoi njeriu të fukarallët kanë gjetë vend dhe ky njeri, të nderuar vëllezër, bie. E për këtë, të nderuar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala erdhi me ajete dhe me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta përmirësoj apo ta mjekoj këtë smundje. E kjo smundje për shembull është smundja e kopracisë. Nëse njeriu e lejon që farat e kopracisë të mbjellen dhe të mbijnë në brendësinë e tij, ky njeri s'do të ketë kohë. Kur s'do të ketë kohë për që t'i bajnë Allahut subhanahu wa taala, ta adhurojnë Allahun. Sepse brendësia e tij, të nderuar vëllezër, është fukarallëk, është varfëri dhe mendon se një ato minuta që do t'i ndaj që t'i binë Allahut në sejdë, një ato do të shkaktojnë te ky falimentim, varfëri, kapitulim dhe kështu me radhë. Ky person i cili nëse i thu largohen nga harami, ndoshta 95% pasurisë ka halal, e përzin pak ndoshta me ndonjë kamat apo diçka të ndaluar dhe kështu me radhë, mendon se ato 5% do t'i sjellin, nëse i lën ato 5%, mendon se do t'i sjellë varfëri. Mendon se e gjithë pasuria, e gjithë ardhmja e tij, e familjes tij dhe kështu me radhë, do të gjinden ato 5% që shejtani vjen dhe i ban vezvese, i thot, merrën ta 5% se për ndryshe do të kapitulosh. Pra, të nderuar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala unë si thash, ne me lenë Allah do të mundohemi her pas here të flasim për smundje që janë të mbrëmshme që Kurani, të nderuar vëllezër, i mjekoj, mundoj që t'i bajnë zgjidhje. Mirë po, siç është smundja e kopracisë, Allahu subhanahu wa taala e obligoi zakatin. Jo se ka, të nderuar vëllezër, Allahu nevojë për ne. Asnjë cent nuk shkon tek Allahu i zakatit. Jo se Allahu ka nevojë për sadakan ton. Jo se Allahu ka nevojë për sejdën ton. Jo, të nderuar, të jeni të bindur, sepse si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, njeriu më i mirë apo njeriu më i keq tek Allahu, as nuk i ban dëm, as nuk i ban dobi. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala përmes këtyre ajeteve dhe 23 vite interval kohor që zbritën këto ajete, don që mi ngrit njeriu, mi ba njerin të ndritur, mi ngrit njeriun me vlera, mi ngrit njeriun në moral të lartë, mi ngrit njeriun, mi ndërtu njeriun si pas dritës së Kur'anit. Momentin që njeriu mundohet me ndërtu karakterin e vetë, duke u bazu nga çdo ideologji, nga çdo mekanizëm dhe çdo gjatë tjetër, nuk do të ketë sukses, pa tjetër do të dështoj. E vetmja ngritje, e vetmi ndërtimi karakterit, të nderuar vëllezër, është ndërtimi i cili bëhet sipas Kur'anit. Është interesant, të nderuar vëllezër, në kohë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç e dim, historia na dëshmon një gjë të tillë, se njerëzit kanë hyrë në Islam grupe. Mirë po, me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe një gjë e kundër ka ndodhur, kanë dalë njerëz pe Islamit me grupe. Pse? Sepse ato kohë e shkurt dhe nuk u edukuan me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e edukuan sipas Kur'anit dhe kështu me radhë. Dhe pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam erdhi një musellamatul kadhab, një njeri që pretendoi se është i dërguar. Atëherën filloi të luftoj arabët që ta pranojnë edhe këtë si pejgamber, siç e pranon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherën sprov fitne, çrregullim, një njeri pretendon se është pejgamber, a është pejgamber, a s'është pejgamber, nuk kanë qenë shumë të fortë në atë besim, nuk kanë pas besim të palë kundur, vetëm se një pjesë e vogël, me rëndësi, të nderuar vëllezër, fillojnë dhe njerëz të i binden këtij personi. Pra ato që kishin iman të dobët, besim të dobët, fare pra dalin edhe shkojnë në mosbesim. Mirë po, këtu, të nderuar vëllezër, del në pa rëndësia e atyre që e ndërtuan personalitetin dhe karakterin e tyre mbi Kur'an. Një nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i tha prisit në atë kohë që udhëheqte ushtrin, Khalid ibn Walidit, i tha me Jizuna, o Khalid ibn Walid, na dallon neve shokët e vjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na dallon nga këto arabët që thjesht e kanë hyrë dhe janë duke dalë,
dhe një nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u zgju dhe tha: "Ja ashab al-Baqara, o ju të cilët e dini apo o ju të cilët e ndërtuat personalitetin dhe karakterin tuaj mbi surën Baqara, mblidhuni." Dhe ata të cilët e ndërtuan këtë personalitet të nderuar vëllezër mbi këtë sure, e luftuan këtë njeri i cili duke mashtru pretendoj se është pejgamber dhe triumfon ndaj këtij, dhe historia është e gjatë, nuk do të ndalemi këtu. Mirë, po thjesht do ta marr vetëm si detaj. Ata të cilët e ndërtuan karakterin e tyre të nderuar vëllezër sipas Kur'anit, ata dalën triumfues. Kur'ani, ndërtimi i karakterit përmes Kur'anit dhe personalitetit të njeriut përmes Kur'anit është i vetmi garantues të nderuar vëllezër që i jep njeriu një garancë që mos të devijoj nga rruga e drejtë. Dhe është ajo ndërhyrje e thellë që e shëron njeriu nga çdo lloj smundje. Pra Kurani shëron nga sëmundja e xhelozisë. Kurani e shëron njeriu nga sëmundja e hipokrizisë. Kurani e shëron njeriu nga sëmundja e kopracisë. Siç thash, pra, duke obligu zeqatin, jo rastisht si thash, është jo spontanisht të nderuar vëllezër është obligu zeqati. Thjesht që njeriu është i prirë me dash pasuninë. E vetmja mënyrë që njeriu me ja zvoglu këtë dashuri, duhet i me dhanë, jo vesh me marr. Njeriu vesh me marr, siç thash, nuk gjen kohë për mi adhuru Allahun subhanahu wa taala. Nuk gjen kohë asgjë, vesh pun, vjen zeqati, vjen sadakaja, vjen këto gjëra në të kundërtën e asaj që njeriu të nderuar vëllezër është i prirë. E lutim Allahun subhanahu wa taala të na bajë nga ato të cilët e ndërtojnë karakterin e tyre mbi Kur'an, sepse është e vetmja garancë të nderuar vëllezër nga çdo lloj devijimi, sidomos siç thash në kohë të çrregullimeve, në kohë të fitneve, në kohë të sprovave, ajo çka i garantoi sahabëve, shokëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që mos të binë pre e atyre që pretendojnë se është. Pra, në atë kohë ka qenë Musailemetul Kedhabi, ka pretenduar se është pejgamber. Sot kemi shumë njerëz që thrasin dhe që me emra dhe me emra të ndryshëm të nderuar vëllezër, që thrasin dhe pretendojnë se janë të vërtetë. Ideologji të ndryshme, fitne të ndryshme, sprova të ndryshme, jeton me një kohë ku na ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Yusbi al-halimu hayran." Njeriu i urt, thot ka mundësi, thot bëhet dehet. Pse? Shkak i fitneve, shkak i sprovave, shkak i çrregullimeve të shumta që ndodhen. E vetmi garancë të nderuar vëllezër është që nëse e ndërtojmë vetët tona, nëse e ndërtojmë sjelljet tona, nëse e ndërtojmë moralin ton mbi Kur'an dhe mbi sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të kemi një garancë se nuk do të devijojmë. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanb.